Të ndërruar të rishikues, për shëndetje, ja ku jemi takuar sërish me këtë edicion të jashtëzakonshëm informativ në Radio Televizionin Adrianet, për të përcjellë tek ju më në fund edhe rezultatin final të këtyre zgjedhjeve. Kryeson Partia Socialiste për zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit 2017 me plot 8 mandate deputetësh, e ndjekur nga Partia Demokratike me 4 mandate dhe Lëvizja Socialiste për Integrim me 2 mandate, dhe kështu në Parlamentin e Ri të Shqipërisë shkojnë deputetë nga Partia Socialiste Eglantina Gjermeni, Milva Ekonomi, Fidel Ylli, Ilir Ndranshi, Roland Gjelilaj, Jurgen Qyrbje, Rahman Ranja, Klodiana Spahiu. Ndërsa nga Partia Demokratike, Durrësi do të përfaqësohet me këta deputet: Oert Bylykbashi, Fatbardha Akadiu, Edi Paloka, Florion Mima. Nga Lëvizja Socialiste për Integrim do të kemi përfaqësim në kuvent me deputetët Lefter Koka dhe Nora Malaj. Ka qenë një proces elektoral i cili përgjithsisht është karakterizuar nga qetësia dhe harmonia, duhet thënë, përveç disa incidenteve të papërfillshme gjatë këtij procesi, por i njëjtë ka shkuar edhe procesi numërimi të votave në të gjithë qarkun e Durrësit, çka është për të vlerësuar më së tepërmi edhe qytetaria durrësake, duhet thënë me këtë rast. Votimi ka qenë thuajse jo në nivele të kënaqshme për nga pjesëmarrja e zgjedhësve, megjithatë duhet thënë se ai sa kanë votuar kanë vendosur përfundimisht edhe rezultatet, të cilat kanë shpallur në një farë mënyre edhe qeverinë së ardhmes për 4 vitet e tjera në një mandat të ri të Parlamentit të Shqipërisë me 140 deputet tashmë, por gjithashtu edhe për krimin e një qeverie me bazë socialiste. Si që shikoni edhe nga harta e mandateve për të gjithë Shqipërinë, Durrësi ka 14 deputetë, Tirana 34 dhe më pas vjojnë edhe qarqet e tjera. Do të flasim pak për mandate se si shpërndahen ato në Parlamentin e Shqipërisë për nga forca politike. Kështu Lëvizja Socialiste për Integrim ka fituar 19 mandate në Parlamentin e Ri 2017, Partia Socialiste 74 mandate, Partia Socialdemokrate e Shqipërisë një mandat dhe Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet ka fituar 3 mandate, Partia Demokratike 43 mandate. Unë do doja të nderuar të rishikues, t'ju njoftoja se do të kemi edhe në lidhje të drejtë për drejtë kandidatin e listës së Partisë Demokratike për qarkun e Durrësit, po, zotin Agron Duka, i cili do të na flasë në lidhje me procesin e elektoral të vitit 2017, pra që është mbajtur me datë 25 qershor dhe ende po vijon derisa të mbyllet, dhe për shtypjet që ai ka në lidhje me këtë proces, faktin që i mungoi mandati i deputetit për këto zgjedhje legjislative, si edhe se si ndjehet ai në këto momente. Atëherë kemi zotin Agron Duka në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Zoti Agron, përshëndetje nga Radio Televizioni Adrianet. Përshëndetje. Është kënaqësi gjithmonë që t'ju kemi për teleshikuesit tanë me mendimet, opinionet dhe komentet tuaja si një politikan i vjetër në karrierë, por edhe si një njeri shumë i dashur dhe dashamirës për gjithë popularitetin durrësak. Faleminderit. Atëherë po flasim për një proces elektoral thuajse të mbyllur tashmë për qarkun e Durrësit. Fatkeqësisht i mungoni listës të mandateve të fituara nga Partia Demokratike. Cili është komenti juaj për këtë? Po, besoj që komentin unë e kam bërë në këto televizion e tjera që njëti, pati një organizim dobet të strukturët për dëftë, edhe për shkaqje, si të shë objektive, për shkak se një ish kryetari për dëftë vërët një vili gjysë 2 vjetë u po hoqë, sa kongë eli poshë, pas taj o komandu një po erti, që që koha për të bërës dhe për të ristrukturu dhe për të apas gatshme për të qëmën zjedhje ishte e pakët dhe kjo u parë realisht po filloj fushata. Normalisht kur unë i hyra fushatës për të qakon dhe zonën pashje strukturët e vëdës për të ishin e inë eksistente
modeshje të men me gjithë cilin nga ta, dikush pranoj që të futet pushat, dikush refuzoj, edhe një pjesa njerëz që refuzon që të futet pushat ishte gjema, dhe shtu që ju i dini, dhe mjë tjerëve dhe kronari ju i pushat, dhe qile e ka qenë, po të ishe inaktiv pushat, edhe disa tjerë, të kile po theme që e ka mikë dhe i vetë, dhe se është në të gjeqen që s'ka, nuk ka qenë aktiv në pushatë dhe të. Pjesa tjetër ishte pasaj që këto duke qenë pushtet, duke prodhu këtë lojë pare e kriminale që me në kam thonë gjithë gjithëtos, patën mundësi që të blenë vota, edhe pagunë edhe ke pjesa e djatë. Ato që u thënë shkunë dhe vëtu në profesët, ato që su thënë nuk shkunë fare dhe vëtu. Rezultati këtë qekë që është, dhe një rezultat absolutisht pa parashikueshëm. Dhe në shkoj për dëja, në më dhëmë, në 4 mandate nga 6 të marra në 2013, duhet të ishte një qeverisje spektakulare që ta bonde këtë punë, ndërkoj që ne prekshim probleme jetësore, mungesën e dritave, të ujtë pishëm, pasimi kanalëve parë gullus, infrastruktura akoma, dhe janë probleme etiket, përdiqme, edhe të votohet dhe më thonë, po sikur të që zhjede normale me kaqë diferencë votash, kjo të vendyshosht që nuk mund të jenë votimi normale. Pra, ju mendoni që nuk ka qenë brektisi elektoratit nda jush, pasi ai numër elektorati që ka egzistuar dikur duhet egzistonte edhe në këto zhjede, thoni ju, por ka pas manovra, ka pulset e tjera. Po, gjykoj edhe ndaj për dës, jo, sepse nuk mendoj që si që thashe, qeverisja ka ndritur, a kumdo. Edhe këte nuk po the mund, sepse e fanë vetë ata, vetë qeveria, akuzoj qeverin e vetë për këtë qeverisje. Kështu që i përveç asaj, unë i preka, unë një muaj e pak, kam shkel gjithë zonën elektorale, cila ka probleme, si që thash, jetike, ka munges ujtë pishëm, ka munges të energjisë elektrike, kanalet pa kullus, pa pastru, ka 20-20 vjetë, dhe më dhëmë ku nuk bëhet fjallë më për me pas produkte bishore, por bëhet fjallë për tjetu, sepse ato kanë aromë të të mërshme, dhe më dhëmë, situata në fshatë nuk është e mija. Plus, darje të territoriale me mendimin të në ka sjenë negativitet, sepse është largu nga qytetari, që pun ka i bizës me bashkinë e Durësit që do të bëjve lijenë, tërko që ka 27 vjetë që s'ka rrugë me kalu. Ato në shetaj nuk kanë ujë me pije, kështu me rrallë. Për ju ishte e papritur, le të themi. Për më pritur prapë për shtetin, për këtë dhe. E kuptoj. Jeni penduar që keni hyrë me listat e Partisë Demokratike në këto zgjedhje? Sot i duka? Jo, nuk ose, dhe më dhe, unë që koj që, ju duhet thoshit që, duhet pyqit që, a që e mendimi drejt këj, po penduar, këti unë, unë nuk pëndohem kurë kërë më dëmëra një dhe përënë. Pasi si individ ne edhim që ju i keni votatuaja. Problemi është që mendimi që unë, vendimi që të mora, që të hynë me partitë demokratike, në ato numra rezultori ka buar, sepse nëse ne do ditëshim vetëm si partitë demokratike, jam shumë i sigur që të kemi rezultat pozitiv. Për këto e kisha, pa këndurës, do është atë në një qakë tjerë shqipinë. Sepse kjo rezultori mas gjedheve, kër unë isha në pushatë, do duhe që unë të shifë që herë realisht gjendjen, pas taj të nashe vendimi, po kohë ju e dini që ka qenë, ka që limituar, sa që duke gjuku daljen vete me një prag elektoral më të lartë, pa numërus, pa komisioner, duhe që me të numra që në ofrunë, me dhe kishim të mundshme të marrën e 3 mandateve. Edhe si të duhe që pa me pragmatizëm, sepse s'kishte kohë tjetër. Dhe normalisht këtë parti, është të qështje që nuk është se prevalon që të është ideologjia e djathë për majtë ndaj problemeve që me të partia kanë të liste. Por rezultoj që vendimi që unë mora, jo vëdhe mund për bashkë me miqë të miqë partijës e kanë të liste, rezultoj ka buërën. Nëse do ishte ndryshe, betej për të farë, por si pas në kemë atë që pashë në fushatë, mendoj që ne do këshim rezultat pozitivit dhe ndryshe që partia kanë të liste. Zoti Duka, të lutem, po mendimi juaj në lidhje me rezultatet që ka marrë Partia Demokratike në rang vendi, si i komentoni, të cilat janë shumë dobët? Si do t'i për shembull, se nuk e di si do t'i. A ka një e që thonë që
që të ketë mendim që ka dalë shumë mirë, po s'ka më betarë më ma dobet. Pse erdi kjo rezultat si pas jush? Ma dobet, pra, rezultatin të thash, unë kam qeni përku shumë durët. Jo, po plasë për qarkë për të gjithë vëndin, zëti duka. Mungesa organizimit edhe strukturat e doptat partijës demokratike, ishe një anë edhe përdurimi paras. Ose lëni jam njën e temi e njerësve me eksperiencë politike në fushata elektorale, ndoshta ka sjellë edhe këtë, apo jo? Kush tjetër? Edhe mungesa e vënjes në aktivitet të njerësve me eksperiencë politike në fushata elektorale, pasi janë thithur njerës... Durrës kush ishte pa eksperiencë politike? Durrës ishte Erdi, Durrës ishte Flor Mima, Durrës ishte Ed Baloka, Durrës ishte unë, Durrës ishte Vullnet Ufali. Partia Demokratike thuaj se ka qenë inekzistente në pasqyrimin e aktiviteteve të fushatave elektorale, zoti Duka, me gjitha të... Pa, këtë them, pra, organizimi, është qëtë gjo, pa ma të njerë që ishin në Partia Demokratike, ishin nga figurat, qa. Kusht ajo, gruja dhe nga shqyfjet që vilës normale, e do dhe këtë potë qëtëror që njëri, a, në përpilimin e listëve, pastaj, kjo vajt nga shqyjet që dhjet që këtë gjithor shumë diskriminus. E kam dorë 2-3 njerës që të venë emrat listë, të venë ku dojnë, po përpilimin e listëve vajt nga shqyjet e nga opinionet e kryetarëve të partive. Tu s'hyun, unë të mshku si e latët. Votuesit, votoj njerëzit, më shumë ndoshta se sa partit politike, por gjithë se si, zoti Duka, armi e luaj politike. Nuk në dhe shumë, të këtë gjithor, ja. Po t'ishtë një kodë gjithorë tjetër, balë për balë, mund tjetër shqytuti. Kështë kodë gjithorë votohet cikla partijit. Shumë pak, diko njëzit, besoj, shumë pak. Mirë, zoti Duka, të lutëm pyetja e fundit, në këto momente, e ardhmja juaj politike tashmë? Unë s'kam një të ardhme të modë kuptohë, po atë të ardhme që kam, jam ke partija gajmë të liste, naturisht, do kemi, ta kemi, jo, tashin mes verës, po, pasit ka lëvera me struktuar dhe partijës agrantaliste, cilat nuk janë pak në numër 20 personit, ku unë ti them këto që po them juve që vendimi për të dalë në partijin të umatikë rezultoj i ka buar, nëse ato mendoj që unë mund të vazhdoj të jemë krye partijës agrantaliste, do të vazhdoj të jemë krye partijës agrantaliste, nëse jo të gjemi tjetër, po të jatë kontribut për sëri, politikë, në përmet saj partijës. Dërsa vendimi për të garu në të ardhën, pastaj, nështa, unë mendoj që janë më është me mirë, që t'jenë më të rije, sepse aty janë ofru, me thonë, dhe edhe shumë njerës, cilët edhe nga anër profesionali janë shumë përgatitë, dhe janë ofru njerës që kanë mëru inxinjëri, medisore, agrobiznes, kanë mëru i ashtetit, nështa këto njerës duen promovun të ardhën edhe në gajët e pushtetit me dorë, edhe në gajët e rektorale parlamentare të ardhme, sepse shu vjenë kjo është të gjithë duke do vitë duke zëvëndësuar. Ama që unë dë jemë të praja në kryet saj, ose jo, kjo është pa diskutushme. Pa tjetër, sepse jeni njëri shumë rëndësishëm që nuk duhet i mungoni për asë një moment politikës shqiptare. Faleminderit. Faleminderit, zoti Duka, për këtë lidhje të drejtë për drejtë, ju uroj sukseset dhe gjithë mirat. Jemi në komunikim të drejtë për drejtë me kolegun Artur Koriku, i cili do të na komunikojnë në këto momente. Alo, përshëndetje? Përshëndetje, Migena. Artur, kënaqësi të të kemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë në Radio Televizionin Adrianet, ke qenë gjithmonë pjesë e emisioneve këtu, po kështu edhe e komunikimeve të rëndësishme, për data të rëndësishme si që është ajo e zgjedhjeve. Atëherë, Artur, kemi një rezultat i cili nuk mund themi që mund tjetë shumë surprizues për Durrësin në lidhje me qarkun. Partia Socialiste kurëson në këto zgjedhje, kemi dhe një renditje befasuese sa i takon forcave të ndryshme si që është Partia Demokratike, LSI dhe PDU. Cili është komenti juaj në lidhje me këtë zhvillim? Migena, ashtu si shtatë dhe juve, surprize nuk është tek avantazhi i Partia Socialiste, sepse ashtu ndodhe në gjithë vëndin, kështu që nuk ishë si bëndë për ashtim Durrësi, por për mendimin tim, rezultati është pak më i thellë sa që mendoj. Mendoj është 7 deputet për Partinë Socialiste, 5 deputet për Partinë Demokratike dhe 2 deputet për LSI-n. Pra këtu ishte paka shumë parashikimi im. Në gjithë të doli objektivi që kishë bënë drejtuesi politik i qarkut, Banjush Dago, i cili në një deklarat mediatike pa të thënë që 6 është keq, 7 është detyrë dhe 8 është objektiv. Dukër a jeshtë në objektivin e vetë e realizoj. Të shqisë kje shikurën të rezultat, është vot për Edi Ramën personale, duke të shqiptarët ju bindë në cire se edin për t'ja dhënë ati timonën e Shqipëris,
për të përvuar nëse do të jetë gjendje të realizojë ato objektiva, ato premtime që ka dhënë për, për një numër reformash, që sipas tij do të ndikojnë ndjeshëm në rritjen e cilësisë jetës shqiptare, në përmirësimin e sistemit drejtësisë, në përmirësimin e ekonomisë, pra do të ketë më shumë para në xhepat e shqiptarëve, pra i ka marrë një sezë zotimesh, por për këtë buri kush që e dua timonin vetëm se duhet gjithë kapsinë për Partinë Socialiste. Që që shqiptarët ju ja besuan votën, tashi do të shohim se si do të reagojë kryeministri për të realizuar atë që ka thënë. Ne këtu jemi do ta shikojmë pra, mendoni se do ketë para edhe shqiptarët do marrin pozicionin e vet. Po, pra ka qenë votë për Edi Ramën, thoni ju, nuk ka ndikuar emra që ka shfaqur Partia Demokratike në lista të paktën të zgjedhësve të kandidatëve për deputet për qarkun e Durrësit. Ka ndikuar shumë, Migena, unë kam thënë në një dhe në emisione tjera që listat që paraqiti Partia Demokratike mund t'i kenë larguar minimalisht Partisë Demokratike në rang kombëtar nga 6 deri në 8 deputet. Pra për dorë vendimi i duhet ishte tek 50 deputet. Në rast se do të kishte paraqitur lista më të studiuara me emra më konkret, me emra me reputacion, me emra publik që nuk i kanë munguar Partisë Demokratike, e kemi thënë edhe tjera që largimi i figurave të njohura të Partisë Demokratike në momentet e fundit kanë ndikuar negativisht, sidomos në qarqe me vokacion të gjatë që janë Shkodra apo qaqet të tjera, kështu që për mendimin tim lista bëri vetëm pra e uli më shumë rezultatin e Partisë Demokratike. Po. Artur, ju thatë që në parashikimin tuaj Partia Demokratike mund të merrte 5 mandate. Çfarë na surprizoi të gjithëve që mandati 5 të zotit Agron Duka nuk është deputet i qarkut të Durrësit? Si e mendoni ju këtë? Sepse është ajo që thatë ju pyetja më përpara. Lista që paraqiti Partia Demokratike në Durrës nuk ishte bindëse sepse përpara Agron Duka, që është nga Durrësi, ishte Paloga, ishte Florion Mima, Fatbarda Kadiu dhe Erbil Bashi. Ishte Fatbarda Kadiu që nuk është në emër që nuk i motivon Durrësakët, sepse nuk ka asnjë aktivitet ose impakti në jetën e Durrësit, pra nuk ka emër, kështu që gjithë emra më përpara kur më rriti ti Agron Duka i Petri u venit edhe entuziazmi i votuesve ra. Dhe unë mendoj që një pjesë e madhe nuk dolën në votuar ditë, janë 300.000 votues më pak në raport të 2013, ku një pjesë madhe të përmendimin tim e përbën votuesit e Partisë Demokratike që nuk dolën fare për të votuar. Zoti Koriku, ndërkohë pozicionimin e LSI-s me dy mandate e prisnit? Thatë që po. Unë për vetën time po, 2 deri në 3 kisha parashikimin tim, doris 2. Edhe unë e respektova exit poll-et dhe mendova që ata nuk gabonin, pra ishin afër asaj që unë kisha në vendin tim, sepse kam qenë 1996 që ndjek fushatat njëra pas tjetrës dhe një farë eksperiencë e kam edhe kuptoj se si shkon vota, kështu që unë jam ke exit poll-et. Edhe për mendimin tim partia se Lëviz Salavdin është në habitatin e vet, mbrojti votat e veta në shkallë vendit. Artur, unë nga komunikimet që pata me kolegët e mia mësova që ditën e djeshme, jo pa kohë, por edhe gjatë ditës së sotme ju keni qenë edhe në qytetin e Kavajës. Aty jam. Aty jeni momentalisht. Do të shihim që po flasim këtu jam. Si duket atmosfera atje, ndërkohë që ka një rezultat në vota që Partia Demokratike ka kryesuar këto zgjedhje të përgjithshme parlamentare përkundrejt Partisë Socialiste që vjen në 6 vite në rritje? Jo, nuk është kështu e vërteta. E vërteta është që Partia Socialiste pati një avantazh me 600 vota pa rumullakosin me Partinë Demokratike, por si pas përvejsuzme Partinë Demokratike është një rezultat pozitiv, sepse më përpara ishe shumë diferenës e ishe shumë e madhe bëshka për disa mira, nërko që është eduktuar ke 600. Dhe bire të thonë që ka qenë një partia demokrisiane, dhe cila ka marrë mbi 700-800 vota në Kavaj, dhe ato me ndojë se votuësit e saj e ka ndatruar në Partinë Demokratike, që do kishë një rezultat tjetër, po të mos ishe votuar ashtu. Se të gjokë në respektojmë dokumentat zyrtare që plasin për një diferencë për 600 votësh. Ndërkohë, të janë përdoja këtu për përvajsusit që unë kontaktoj, janë optimist për rezultatin për kërëtar bashkia dhe thonë që se rrëtë dhe flasë për ne bashkia e Kavaj, dhe t'i këtë pas dy mandatësh, dhe t'i këtë Partinë Demokratike. Së dhe qofë, 12 kutia dhe parë plasin për një rezultat të ngusht, po numrohet komuna e Dolenit, një komun që si pas qyre është me vokacion në prirët të Majta, dhe dhe është i diferencë për 100 ca votash, që këto e quen një rezultat premtues, sepse
pas 15 kutijash ato do dalin nga që zonë, dhe do kalojnë zonë që thonë ta flasin për neve dhe mendoj që do kemi një rezultat pozitiv. Si të qoftë, po këtë gjëra sot dhe partia socialiste kemi një avantaj tonë këta për më shumë se 1000 votash nga sondazhi kemi bërë, si të qoftë do t'ja lejmë kohës, por këtu një ndikim për mendimin si do ketë edhe përvajsu kandidati LSI, sepse ka garohet me 3 kandidatë, Maksim Kona është LSI, po Kona mund dikojnë ke rezultati pasi ai është gjithmonë bërë atë rolin e kalimit të votave të njerëzve të vendosur të atyre që janë që mund të ketë vota të intelektualëve të kavajës, mund të ketë vota edhe të majta që shkojnë për të kështu që ai do ketë ndikimin e vet në rezultat. Kemi konkurencën e fortë ndërmjet PS-së dhe PD-së dy kandidatëve të këtyre forcave politike, ndërkohë që nuk bëhet fjalë për ndonjë përmirësim të mundshëm të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Thatë që janë numëruar 12 kuti deri tani, sa është numri në total i tyre? Po, shiko, Migena, deri tashti, unë nuk e kam shumë atorë, ne kemi se do ta bëjmë kur të bëhen 12, po rezultati 6 kutive të parë, 10 kutive të parë që 127 vota. Është diferenca në favor të përfaqësuesit të Partisë Socialiste. Ndërkohë që ai përfaqësues i Lëvizjes është shumë më mbrapa se këta, po ai merr vota, do të thotë çdo kuti merr vota, maksimumin e votave që ka pas në do të ka qenë 50, ka 57, 50, ka 30, ka. Pra ky është merr vota, ul, po ndikon, pra është kam dar në të votime dhe kur të bërën të afekratër, të shohë që edhe kërë një rol shumë të madhë kur të bërë rezultati për të gjithëshëm. Të falenderoj shumë, Artur, për gjithë informacionin që përcollet për të telespektatorët e Radio Televizionit të Adrianit, është gjithmonë kënaqësi të komunikojmë së bashku. Kënaqësia është e jemi edhe gjithë mirë. Faleminderit, të uroj punë të mbarë.